Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni Lajmeve në News24. Në lajme do të ndiqni. Një albanes u përfshi nga flakët gjatë natës në fshatin Breg të Pukës, përpasoi bashkëshortët Petrit dhe davandoi humbën jetën, ndërkohë që 4 fëmijët e tyre arritën të shpëtonin teksa u hodhën nga kati i dytë duke ndihmuar të dalin edhe 2 gjyshërit e tyre të smur. Zëvendës ndihmë sekretari amerikan i shtetit mbërrin në Tiranë për të takuar me krerët më të lartë të shtetit e politikës shqiptare. Vizita zhvillohet në kohën që vendi është mbërthyer nga kriza politike dhe përpjekjet e deritanishme të diplomatëve nuk kanë sjellë rezultat. Sot ambasadori i Bashkimit Evropian bëri thirrje për dialog mbi reformën zgjedhore. Lulzim Basha ka mbledhur strukturat drejtuese të Partisë Demokratike për organizimin e protestës së 13 prillit. Ai ka deklaruar se Partia Demokratike është shumicë absolute në çdo sondazh dhe se mbështetja e njerëzve duhet përkthyer sa më shpejt në vot. Banorët e 50 shtëpive që preken nga projekti për bulevardin e ri dhe që ende nuk kanë marrë dëm shpërblim kanë protestuar dhunshëm sot duke qelluar me gur e drur policinë e cila ndodhej aty për të mbështetur aksionin për shëmbjen e banesave të tyre. Pedagogët e Universitetit Bujqësor në Kamës morën këtë të hënë vendimin për bojkotim të mësimit dhe grev pa fat derisa Bashkia e Tiranës të tërhiqet nga planet për ndërtimin e shkollës në hyrje të universitetit. Presidenti turk Erdogan viziton Rusin pas mosmarrëveshjeve të Ankaras me NATO-n. Tensionet mes Turqisë dhe aleancës lindën pasi Ankaraja vendosi të blejë sistemin antiraketor rus duke nënvlerësuar thirrjet e Shteteve të Bashkuara. Sekretari amerikane për sigurinë kombëtare ka dhënë dorëheqjen pa dhënë shpjegime. Ajo konsiderohet personi përgjegjës për zbatimin e një sër politikash mjaft të debatueshme të kufirit amerikan. Ju njoh tani për më gjërësisht. Një albanes u përfshi nga flakët gjatë natës në fshatin Breg të Pukës, përpasoi bashkëshortët Petrit dhe davandoi humbën jetën, ndërkohë që 4 fëmijët e tyre arritën të shpëtonin teksa u hodhën nga kati i dytë duke ndihmuar të dalin dhe 2 gjyshërit e tyre të sëmur. Sipas policisë, shkak është bërë shkëndija elektrike. Një ngjarje e rëndë u shënua pas mesnatës së kaluar në fshatin Breg të Pukës. Banesa e 84 vjeçarit Edicioni, në të cilën jetonin 8 antar, u përfshi nga flakët rreth orës 3, ndërkohë që familjarët ishin në gjumë. Ka qenë i zoti i shtëpisë ai që konstatoi flakët, duke dhënë alarmin që familja të dilte jashtë. 4 fëmijët e djalit të palit janë hedhur nga kati i dytë i shtëpisë duke ju shpëtuar flakëve, dhe ishin po ata që mes flakëve kanë arritur të nxjerrin nga banesa gjyshen e paralizuar. Prindrit e tyre fatkeqësisht nuk mundën të dalin nga shtëpia dhe humbën jetën. Trupat e pajet të Petrit Ndoj, 46 vjeç, dhe bashkëshortes së tij Davës, 35 vjeçe, u gjetën nga punonësit e zjarfikses pranë njëri tjetrit, ndërsa 4 fëmijët u dërguar në spital me dëmtime të lehta. Babai i Petrit Ndojt, Edicioni, mes dhimbjes tregon tmerrin e përjetuar nga familja e tij. Djali ka qenë në katë dytë, të fletë në katë dytë, se gjigruë, kom pasë në 4 fëmijë më dhomë tjetër në katë dytë, atër se si kanë dalë nuk e di as vetë. Dhe kur kam ndojtë pëtërën të kërështilët për i zeti, jam shumën, kam hapë derën e guzhinë se kam him flak kati ditë. Apa! Banë zna, Petrit. Dhe që kam pa fëmijë jashtë, mos i pa fëmijë jashtë, pra thash, mirë se punë. Që tha fëmijë që këtë fëmija marëm. Me të njoftuar për ngjarjen gjatë natës në vashën koll të fshatit Breg në njësinë administrative Rapës, mbërriti edhe kreu i Bashkisë së Pukës Gjonaj. Kryebashkiaku i premtoi 84 vjeçarit se do ta ndihmojnë në ndërtimin e banesës. Garet duhet me pas, ne do marrim gjitha maset për fëmijët. Për gjithë shka do përpiqna me çdo kusht të marrë në një afat i kohore shumë shkurt, ta ndërtojmë atë shtëpi. Ti më morr me bon forcë. Dhe me dhënë forcë. Po jam 82 vjeç, të vinë 83. Familja Ndoj nuk ju gëzua banesës së re të ndërtuar pak kohë më parë nga Kisha Katolike.
Tashmë 4 fëmijë mbetën jetime e gjyshrit e tyre të moshuar e të sëmur. Policia dyshon se shkak i zjarrit mund të jetë bërë një shkëndijë elektrike. Tensione ka patur sot në zonën e Bregut të Lumit, ku banorët protestuan kundër aksionit IKMT-s për prishjen e banesave që preken nga projekti për zgjatimin e bulevardit të ri. Me pretendimin se nuk janë shpronësuar, banorët kanë bërë rezistencë duke hedhur gur dhe shkopin në drejtim të forcave të rendit dhe forcave speciale. Aurora Golemi ishte në vend ngjarje dhe na sjell informacion mbi situatën. Aurora, përshëndetje, pse protestuan banorët për t'ju kthyer edhe një herë lidhjeve të mëparshme për të bërë një kronologji? Përshëndetje Nisida, ne ndodhemi këtu qysh në orët e para të mëngjesit. Në mënyrë të befasishme kanë qenë forcat e policisë, të IKMT-s, të Inuvit dhe Inukut, të cilët u pozicionuar këtu në fund të bulevardit të ri për të nisur aksionin për prishjen e 50 banesave. Në fakt, një fadrom ka qenë gati për të kryer këtë aksion, por ka hasur rezistencën e banorëve të cilët me lopata në duar dhe duke qelluar me gur dhe me tjegulla policinë dhe fadromën, fadroma nuk ka arritur që të kryej këtë aksion. Përderisa situata u agravua dhe ka patur momente tensioni këtu, kanë qenë 20 forca të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët erdhën dhe mbështetën forcat e rendit dhe të ndërhyrjes së shpejtë, duke u përballur edhe me banorët të cilët nuk lejonin që fadroma tu afroj banesave të tyre. Ndërkohë që ndodhte kjo skenë, pas krave të mi ndodhen disa shtëpi dhe mbi ato banesa, shikoni edhe banorët janë ende atje, ata banorë kanë hedhur gur në drejtim të policisë, por edhe të vetë banorëve që po protestonin me policinë. Në fakt ka qenë me fat një kolegu im gazetar i cili ka shmangur në momentet e fundit një gur që po i fluturonte drejt kokës së tij, por fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar as nga banorët dhe as nga forcat e policisë. Këtu kam pyetur dhe kam diskutuar me ta përse kanë dalë për të kundërshtuar sot këtë aksion. Një pjesë e tyre kanë shtëpi në proces legalizimi. Kjo do të thotë që ata nuk kanë përfituar dëmshpërblimin e qeverisë pasi janë skualifikuar. Në fakt, Bashkia e Tiranës më thanë i kanë ofruar strehim në banesat sociale në Shkozë, por këta banorë, shtëpitë të cilëve janë ende në legalizim, nuk kanë pranuar që të akomodojnë në banesat sociale, ndërsa një pjesë e banesave këtu janë me dokumentacion të rregullt pronësie, qeveria u ka ofruar dëmshpërblimin, banorët duket se janë dakord me atë shumë dëmshpërblimi, por ata thonë se nuk do të lejojnë kurrë që banesat e tyre të prishen, pa i marrë lekët, pa i marrë parat dëmshpërblimin. Pra, prandaj ata kanë dalë sot në protest në orët e para të mëngjesit duke kundërshtuar aksionin për prishjen e parave. Ndërkohë, siç e shikoni, ka ovacione në këto momente. Po pra, të pyes Aurora, ish deputet të Partisë Demokratike, kanë qenë banorët e Astiritit të cilët kanë ardhur përpara disa minutave në mbështetje të banorëve këtu që do ju prishën shtëpitë. Siç e shikoni, ata janë banorët, zonja me shkopin në dorë, një ndër banore. Aurora, nuk e di nëse më dëgjon? Po Nisida. Po të dëgjojmë. Atëherë ne kemi parë përgjatë gjithë kohës që ke raportuar ekranin në dy pjesë sepse i referoheshim edhe pamjeve ku pati tension për ta patur më në vëmendje, por shohim edhe atë çka është pasteje. Tani duket një situatë e qetë, por që përsëri njerëzit vijojnë të qëndrojnë aty, kanë mbritur edhe deputet përmendet. Çfarë po ndodh tani aktualisht kur kemi një qetësim të situatës? Është e vërtet Nisida, siç e shikoni, janë banorët e Astirit së bashku me banorët e bulevardit të ri të cilët kanë banesat e tyre. Dhe shikojmë ish deputetin Kleviz Valliu në fakt, kanë qenë edhe disa ish deputet të tjerë. Nuk kemi prezencë të forcave të policisë në këto momente, janë tërhequr, as fadroma nuk ndodhet më këtu. Janë duke protestuar së bashku. Po ju lë me pamjet. Nuk e di nëse zoti Valliu ka një pronocim për të bërë, por do të afrohem për ta marrë këtë pronocim. Se që presin nuk e dim në. Po që duhet që të vjë si kemë nëse? Zëne të përgjohë, shpje parë. Si shpje parë?
Aurora, nëse mund t'i drejtoj një pyetje zotit Balliu, sepse duket që po pret një pyetje nga gazetarët. Përse ndodhet aty në këto momente, pse po protestojnë këta banorë sipas ti dhe çfarë ka për të thënë? Burg, Rama, ja hi. Kamaru, Kamaru, Edi Rama, Kamaru, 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 Qeveria. Zoti Balliu, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Po. Atëherë, sot në mënyrën më barbare, Edi Rama se këta të Pushoni një herë, pushoni. Pushoni. Atëherë, sot në mënyrën më barbare, me urdhër të Edi Ramës, në mënyrë të paprecedent, policia ka dhunuar këta qytetarë, të cilët po i prishen shtëpiat. Një nga ato qytetarë është dhe zonja, siç e shihni, e cila është dhunuar ka urdhri i Edi Ramës dhe i gjithë kupolës inkriminuar policisë shtetit. Të kuptojmë se çfarë ka ndodhur këtu. Ky është loti i tretë. Këto banorë të cilët janë pronarët e këtyre shtëpiave, që bëjnë rreth 38 shtëpia, i është bërë një vlerësim për shtëpiat e tyre dhe dihet që vlerësimi bëhet për t'i dëmshpërblyer ata. Në 2013, më pas Edi Rama, me dëshirë të tij, me vendim të tij, vendosi që mos i dëmshpërblej, mos i japi absolutisht asnjë gjë, por thjesht vendosi si një pushtues të vi të sjellë forca policie për t'i shkatruar shtëpiat e këtyre banorëve me çdo mjet. E vërteta është që protesta e këtyre banorëve ka filluar rreth 3-4 muaj më përpara, kur kjo gjë është evidentuar. Duhet kemi parasysh që loti 1 dhe loti 2 janë dëmshpërblyer. Akoma nuk janë dhënë parat, qoftë edhe tek loti 1, por janë bërë shpronësimet. Ndërkohë që në lotin e tretë, pavarësisht se situata është e njëjtë, pavarësisht se bëhet fjalë për të njëjtin projekt, pavarësisht se të gjitha shtëpiat kanë pak a shumë të njëjtat problematika, qeveria vendosi që në lotin e tretë mos të dëmshpërblente absolutisht asnjë qytetar dhe vendosi t'i dhunojë ata. Unë i bëj thirrje çdo qytetarit të vendi, t'i bashkohet jo vetëm bulevardit, Unazës Re dhe të gjithë tjerëve. Më duhet të falenderoj aktin e lartë moral të banorëve të Unazës, protestuesve të Unazës, të cilët erdhën urgjentisht këtu në mbështetje këtyre banorëve. Çdo qytetar duhet mbari shembull. Çdo qytetar duhet mbari shembull. Sot gjithë shqiptarët duhet bashkohen për të mbrojtur njëri tjetrin nga ky pushtues i cili tani po prek shtëpiat, po prek fëmijët e qytetarëve. Dhe i bëj thirrje çdo qytetari shqiptar të mbrojë shtëpinë e vet, të mbrojë fëmijën e vet, familjen e vet me çdo mjet, me çdo instrument, të mbrojë me çdo kusht dhe me çdo çmim. Përballë këtij njeriu nuk ka ligj, sepse ligji ka rënë, drejtësia ka rënë, policia sot është kthyer në shërbëtore partie, në shërbëtore të xhepave të Edi Ramës, në shërbëtore të rilindjes. Prandaj është koha dhe momenti që qytetarët marrin dorë fatet e këtij vendi dhe unë i ftoj këta banorë këtu dhe gjithë qytetarët shqiptar në datën 13 të marrin në dorë fatet e vendit për ta zhdukur rilindjen një herë mirë. Faleminderit. Po, kjo ishte një pjesë e prononcimit të Balliut. Po, e ndoqëm Aurora, të falenderoj për... Është edhe i zonja e cila po jep një prononcim në fakt... Po, unë kam shtëpia e parë është ime. Unë dola mbrojtje të shtëpisë time, 2 policë më kanë rënë ngrushta. Si dola fatramës përpara. Unë dola me mbrojt shtëpinë time. Dua shpronësimin e shtëpisë. Se 204 shtëpia tjera në shpronësu dhe 38 shtëpia tjera më shpronësohen. Sa juaj është në proces? Proces legalizimi, si 204 shtëpia tjera si janë marrë lekt, ashtu dhe shtëpia ime. Për këtë do në mbrojtje shtëpisë time dhe policia 2 policë më kanë rënë ngushtë. E më kanë zuën, gjuhën, më kanë zuën të.
Tani është koha që ta marrë. Banorët e bulevardit të ri të cilët kanë protestuar madje edhe janë konfrontuar me policinë. Aurora Golemi ishte në lidhje të drejtë për drejtë dhe informacionet më të fundit e falenderojmë. Do të vijojmë tani me një tjetër informacion. Pedagogët e Universitetit Bujqësor në Kamës vendosën të bojkotojnë mësimin derisa Bashkia e Tiranës të tërhiqet nga planet për ndërtimin e shkollës pranë universitetit. Sipas pedagogëve, shkolla duhet të ngrihet në hapësira të tjera brenda universitetit, por jo në vendin e parashikuar pasi aty pengon frekuentimin. Do të lidhemi drejt për drejt me Lëvizjen Socialiste për Integrim, do ta ndjekim pas pak kronikën sepse është zoti Vasili. Të cilat shqiptarët prisnin me kohë. Është fjala për reformën në drejtësi. Opozita shqiptare ka ngritur pa u lodhur dhe në mënyrë të vazhdueshme shqetësimin madhor se reforma në drejtësi ka dalë tërësisht nga shinat dhe gjithë frymën e konsensusit madh të 2022 korrikut që prodhoi atë reformë është rënuar e shkatëruar për shkak të etjes së pashteshme të Edi Ramës për të kapur çdo gjë. Në mënyrë drejt për drejt, Komiteti Shqiptar i Helsinkit, i mbështetur nga Fondacioni Soros në Tiranë, kanë kryer një sondazh i cili ka nxjerr disa rezultate që janë vërtet tronditëse. Pyetjes: a keni besim se bettingu është proces i drejtë nga rezultatet që ka pasur deri tani? Pra është i drejtë bettingu si mënyrën si e kanë zhvilluar këta? Dhe përgjigjja e qytetarëve ka qenë 63.3% e qytetarëve përgjigjen se nuk kanë besim. Pra 63% e qytetarëve përgjigjen nuk kanë besim te kjo mënyrë si po bëhet ky vetting, i cili me shumë të drejtë nga Komiteti i Helsinkit është kritikuar fort dhe më parë për standardet dyfishta, mungesë objektiviteti, klientelizëm dhe kapje. Së dyti, pyetje së madhe drejtuar qytetarëve që vettingu a do ta pastrojë vërtet sistemin e drejtësisë dhe do ta bëjë këtë sistem më të mirë dhe më të besueshëm për qytetarët? Pra do ta bëjë vettingu më të pastër, më të mirë sistemin? 62.5% e qytetarëve përgjigjen jo. Pra 62.5, afër 63% e qytetarëve nuk besojnë që ky vetting do ta pastrojë drejtësinë. Dhe kjo është e tmerrshme, është tronditëse. Qytetarët mbi 90% e tyre mezi e prisnin reformën drejtësi. Dëgjuan dhe lumejnë pafund demagogjie deri në kufit e poshtërsisë politike. Që vettingu do të ishte shpëtimi, reforma drejtësi, të cilët do t'i nështroheshin gjithë armiqtë e popullit në thonjza, dhe do vijë drejtësi për qytetarët. E kapën dhe e krijuan këtë gjë për të cilën drejtori i Zërit Amerikës për Eurazin, zoti Elez Biberaj, thot, duke cituar pikërisht raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Raporti Departamentit Amerikan të Shtetit vë në duke se reformat e drejtësisë janë dëmtuar nga korrupsioni i përhapur. Pra drejtësinë e ka kapur korrupsioni dhe reformën e drejtësisë. Dhe më tutje, zoti Biberaj thekson. Edi Rama është përpjekur ta forcojë pushtetin e tij në maksimum, duke ngushtuar hapësirën publike, duke minuar institucionet e pavarura dhe ju lutem qytetarët të vëmendshëm, duke mbushur gjyqësorin me besnik në maskën e reformave. Zoti Biberaj thekson. Pra Edi Rama ka mbushur gjyqësorin me besnik në maskën e reformave. Pra reformën e drejtësisë e ktheu në maskë. Në që drejt për drejt me Lëvizjen Socialiste për Integrim do që të zotin Vasili vijoj me edicionin e Lajmeve. Pak më parë pa anonconim kronikën që kishte të bënte me pedagogët e Universitetit Bujqësor në Kamës, të cilët vendosën sot të bojkotojnë mësimin derisa Bashkia e Tiranës të tërhiqet nga planet për ndërtimin e shkollës pranë universitetit. Ndiqeni materiale. U vendos që stafi i pedagogëve, tërë pedagogët të udhëheqin studentët për greve. Nuk është greve e studentëve, është greve e pedagogëve. Derisa, po patjetër, derisa tërhiqet ajo bashkia nga ky vendim, derisa tulen ata të negociojnë. Nuk mund të futesh domethënë të mbish një siç i ban një shkollë. Kanë projektuar këtu për pallate. Pra është tokë një universiteti edhe institucioni shkencor. Me ligj nuk lejohet asnjë lloj ndërtimi tjetër. Edhe ky është realiteti. Çfarë do bëhet nëse tu do vinë padromat?
Çfarë drama më do dalin studentët ja këtë punë kanë, dhe studentët dhe pedagogët. Se gjithë bota ne duhet ngrejmë në Fakultetin e Biotehnologjisë dhe të plotësohet Universiteti i Bujqësisë. Shiko tani. Po, ka filluar prishja, shikoj rrugën këtu. Këtu 50 vjet ka qenë një rrugë që me si kalonin pedagogët. Ka filluar prishja kësaj strukturës, ja shikoje. Me ndriçim, me pemtore, me shkallë, me punë. Ja shikoje si kalojnë, në përgjithësi si kalojnë 5-6 studentë që vend të fakultet tjetër. Po sigurisht po jo vendos sport, ku do kalojnë aty? Aty është do bëhet objekti. Ja kështu si ndahet ajo. Ka logjik kjo punë. Para 2 muajsh, para 3 muajsh këtu është miratuar në një nga sallat e mëdha të Universitetit Bujqësor nga KKRT-ja plani i zhvillimit të universitetit. Ku është ky lloj plani? Me këtë talent, me veten e tyre. Zëvendës ndihmë sekretari amerikan i shtetit vjen në Tiranë për të takuar me krerët më të lartë të politikës. Vizita zhvillohet në kohën që vendi është mbërthyer nga kriza politike dhe përpjekjet e deritanishme të diplomatëve nuk kanë sjellë rezultat. Takimin e parë Palmer do ta zhvillojë me kryeministrin Rama, ndërsa nesër pritet takohet me presidentin Meta dhe 2 kryetarët opozitar, Lulzim Basha dhe Monika Kuremali. Sot në Tiranë borrin ndihmës zëvendës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer. Vizita e zyrtarit të lartë amerikan në Tiranë zhvillohet në kuadër të një turi ballkanik, por në Shqipëri përkon me krizën që ka kapluar politikën. Palmer vjen në vendin tonë në një kohë kur opozita e bashkuar ka djegur mandatet dhe zhvillon protesta të vazhdueshme, ndërsa mazhoranca përgatitet për zgjedhje. Protestat e zhvilluara paralel me seancat plenare shpeshherë janë shoqëruar me përplasje të dhunshme mes protestuesve dhe forcave të policisë. Vetëm 3 ditë më parë, Bashkimi Evropian kërkoi dialog dhe Rama u shpreh gatshëm. Të njëjtën thirrje bëri dje dhe presidenti i Republikës, ndërsa kreu i opozitës deklaroi se nuk do të ketë kompromise apo pazare, por se duhet një zgjidhje thellë politike. Takimin e parë zyrtari amerikan do e ketë me kryeministrin Edi Rama sot në orën 15:30, ndërsa nesër në mesditë do takoj kreun e LSI-s Monika Kuremali, më pas kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe në orën 17:30 do të takoj presidentin Ilir Meta. Më herë gjatë paraditës së nesërme ai do të zhvillojë takim me një grup gazetarësh shqiptar. Ardhja e zyrtarit amerikan në Tiranë të kujton vizitën e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për Europë dhe Azinë, Hoyt Brian Yee, 2 vjet më parë në një tjetër situatë krize, i cili u kthye në negociator dhe arriti t'i ul palët për bisedime në Tryezë, bisedime nga të cilat rezultoi marrëveshja e 17 majit mes Ramës dhe Bashës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, i ka bërë apel qeverisë dhe opozitës të bëjnë kompromis. Në një deklaratë për gazetarët, Soreka tha se ura e komunikimit ekziston, thjesht ajo duhet gjetur. Ai tha se pozita dhe opozita duhet të takohen në mes të urës. Bashkimi Evropian këmbëngull në nisjen e dialogut politik mes majorancës dhe opozitës për të kapërcyer krizën e rënd politike. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka është i bindur se vetëm përmes vullnetit palët mund të gjejnë kompromisin, edhe atëherë kur duket se mundësia për rrugdalje është e pamundur. Ne kemi qenë të parët që prej shkurtit 2016 që kemi bërë thirrje për dialog dhe vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë në çdo moment, në çdo takim. Tani ka ardhur koha për kompromis. Kompromis do të thotë që qeveria dhe opozita të takohen në mesin e rrugës. Ura ekziston dhe ajo thjesht duhet gjetur. Për ambasadorin e BE-s, kontrolli i gjyqtarëve dhe prokurorëve po ecën me ritëm të kënaqur. Sipas tij, duhet ekzistojë një balancë e pranueshme mes shpejtësisë së vettingut dhe cilësisë në vendimarrje. Po, jam i kënaqur me shpejtësinë dhe mënyrën se si po ecën, pasi unë besoj se procesi vettingut duhet të jetë një ndërthurje, nga njëra anë shpejtësia dhe nga ana tjetër cilësia. Mos të harrojmë që këtu bëhet fjalë për të drejtat e njeriut dhe magjistratëve, që po kalojnë këtë proces dhe kjo është e rëndësishme. 120 vendime janë marrë tashmë, po ashtu presim dhe vendime të tjera në të ardhmen, dhe ne presim që të ketë një drejtpeshim të mirë ndërmjet shpejtësisë dhe cilësisë.
Soreka foli edhe për zgjedhjen e kryeprokurorit të përgjithshëm. Ai vlerësoi se është ende e errët për të komentuar mbi procesin e zgjedhjes. Është shumë e hershme që të flasim për këtë çështje pasi me çfarë di unë, dhe është pikërisht Këshilli i Lartë i Prokurorisë që po merret me këtë çështje, po ashtu me çfarë di unë, afatet kohore janë mjaft të gjata që do të thotë që nuk do të jemi në kohë për takimin që do të ketë Këshilli i BE-s në qershor, ndaj është e parakoshme që të flasim për këtë çështje. Deklaratat ambasadori i Bashkimit Evropian i bëri gjatë aktivitetit për sistemin elektronik të deklarimit të pasurisë. Lulzim Basha ka mbledhur strukturat drejtuese të Partisë Demokratike për organizimin e protestës së 13 prillit. Ai ka deklaruar se Partia Demokratike është shumicë absolute në çdo sondazh dhe se mbështetja e njerëzve duhet përkthyer sa më shpejt në vot. Klajdi Bodli na raporton nga Selia Blu. Klajdi, përshëndetje. Përshëndetje, nisida atëherë pak ditë para protestës së madhe të 13 prillit e parashikuar në orën 18:00 nga Partia Demokratike, zoti Basha ka mbledhur struktura drejtuese të kësaj partie. Fillimisht në orën 11:00 ka mbledhur kryesinë e kësaj partie dhe ish grupin parlamentar të deputetëve. Gjithashtu në orën 12:30 zoti Basha ka mbledhur Këshillin Kombëtar ku ka lënë dhe ka kërkuar angazhim për protestën e madhe të 13 prillit. Ai ka kërkuar të paktën në mesazhin që është përqendruar kryesisht që ka qenë më i fortë dhe më i qëndrueshëm në mbledhjen e kryesisë së bashku me ish grupin parlamentar, zoti Basha ka kërkuar angazhim maksimal si një organizim kapilar për protestën e madhe të 13 prillit. Ai ka kërkuar që pjesëmarrja në këtë protestë të jetë më e madhe se në dy protestat e mëparshme të mëdha të organizuar nga Partia Demokratike, si dhe është shprehur që me djegjen e mandateve Partia Demokratike ka psuar një rritje të konsiderueshme, qoftë në sondazhe, qoftë në mendimin e opinionit publik, duke kthyer kështu në një forcë të parë absolute dhe ka kërkuar angazhim maksimal që kjo rritje e Partisë Demokratike të vijojë për të arritur atë që Partia Demokratike ka kërkuar prej kohësh, që prej vendimit të parë të Këshillit Kombëtar kur konstituoi një qeveri tranzitore pa kryeministër Edi Ramën dhe që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Një kërkesë siç e thash është miratuar në mbledhjen e parë të Këshillit Kombëtar të ri të sapo zgjedhur në atë kohë dhe që është artikuluar gjatë gjithë kësaj kohe dhe pas djegjes së mandateve nga Partia Demokratike. Duhet theksuar nisida që këto takime të zotit Basha për organizimin e protestës së 13 prillit vinë dhe pas vizitës së tij në Gjermani, ku ka pasur disa vizita zyrtare me përfaqësues të CDU-s, ku të paktën, siç është shprehur zoti Basha për mediat, ka marrë mbështetje për artikulimin dhe kauzën e Partisë Demokratike për zgjedhje të lira dhe për të arritur atë që Partia Demokratike kërkon prej kohësh, të ndalë shitblerjen e votës dhe përfshirjen e elementeve me precedent penal në zgjedhjet lokale apo dhe të përgjithshme. Klajdi, përmende protestën e 13 prillit që në fakt gjithçka është organizuar në kuadër të saj. A kanë dalë ndonjë informacion mbi modalitetet si do të zhvillohet kjo protestë përtej orarit që është ora 18, diçka ndryshe në ndryshim nga gjithë protestat e tjera, sigurisht? Ende nuk ka një mbledhje nëse mbi mënyrën se si do të zhvillohet protesta e 13 prillit. Nisida pritet që zoti Basha të ketë takime të tjera me strukturat e Partisë Demokratike, të paktën me kryesinë si organi më i lartë drejtues për të vendosur mbi modalitetet dhe mënyrën si do të bëhet protesta, duke qenë se siç është raportuar edhe më herët është një orar i pazakontë në orën 18:00, një orar që nuk është përdorur asnjëherë nga Partia Demokratike, të paktën për protestat e saj të mëdha të zhvilluar përpara kryeministrisë. Pritet, le të themi, një organizim më i qartë, paktën nga strukturat kryesore drejtuese të Partisë Demokratike dhe të jepen detyrat nga zoti Basha për të kuptuar se çfarë do ndodhë realisht në protestën e 13 prillit, po me siguri ajo që është i sigurt paktën edhe si në protestat e mëparshme, Partia Demokratike do të tentojë të rrethojë të gjithë godinën e kryeministrisë, siç është bërë dhe herët e kaluara. Një pjesë e protestuesve do të përqendrohen tek piramida, një pjesë tek përpara hapësirës së kryeministrisë dhe pjesa tjetër tek rruga që lidh kryeministrinë me hotelin Rognerit. Paktën kështu është zhvilluar dhe është ndjekur strategjia në dy protestat e mëparshme nga Partia Demokratike, dhe themi një rrethim simbolik i kryeministrisë që me kërkesën e vetme për të larguar kryeministrin Edi Rama dhe një qeveri tranzitore, si dhe do të themi që Partia Demokratike ka paremëruar që nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të 3 qershorit nëse nuk gjendet një zgjidhje mbi krizën që ka kapur vendin që pas djegjes së mandateve nga ana e saj. Faleminderit Klajdi për informacionin që përcolla.
Ndërkohë që nuk ka asnjë marrëveshje mes palëve politike, Partia Socialiste ka dërguar sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për të regjistruar si forcë politike për të konkurruar në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Kërkesa e depozituar në KQZ është firmosur nga sekretarja për çështjet elektorale në Partinë Socialiste Blerina Gjylameti. Me këtë kërkesë Partia Socialiste konfirmon edhe zyrtarisht pjesëmarrje në zgjedhje pavarësisht deklaratave të opozitës se do t'i bojkotojnë ato. Partitë e opozitës nuk kanë dorëzuar në KQZ as emrat e komisionerëve të komisioneve zonale zgjedhore dhe as kërkesën për të qenë pjesë e zgjedhjeve vendore, çka nënkupton se Partia Demokratike dhe LSI deri tani janë me opsionin e bojkotimit të zgjedhjeve vendore. Durimi të kryeministrit me situatën që ekziston në Universitetin e Tiranës duket se po i vjen fundi. Gjatë takimit me studentët për praktikat e punës, Rama konstatoi sërish se drejtuesit e universitetit nuk po bëjnë asgjë për të plotësuar kërkesat e studentëve, por vetëm ankohen, ndaj nuk do të jetë e largët dita që qeveria mund të ndërhyjë për zgjidhje. Universiteti është autonom. Dhe autonomia nuk është thjesht liri, nuk është liri për të bërë tendera, apo e drejt për të zënë dhe për të blokuar universitetin për tendera, po është përgjithësi, vlerësimi i titujve akademik, vettingu i titujve si doni quhet. Çfarë bëhet me këtë? Zero, asgjë. Pse? Se këtë duhet bëjë universiteti. Ajo hap një proces njësoj si i gjykatësve dhe i prokurorëve. U bën doktorët e shkencave sikur janë sharqi, se çfarë mendojnë studentët për mësimdhënien e çdo kujt dhe i shërben dhe çdo pedagogu për të kuptuar çfarë mendojnë për mua. Kur këtë e thonë në mënyrë të fshehtë, jo kur i thua çau edhe thu çfarë mendon për mua. As për këtë s'po bëhet asgjë. Pse? Se din shumë mirë që po u bë kjo, një pjesë e tyre nuk e kalojnë kurrë klasën në votimin e studentëve. Më mblej mua librin tim, atë çfarë quhet, broshurën time, që të marrësh notën. Asnjë s'po bën. Dhe mirë kjo, po edhe biblioteka digjitale peng se s'kemi sistem teknologjik. Ne nuk do presim shumë gjatë. Dhe ne do ndërhyjm edhe në ligj po që nevoja për t'i bërë këto gjëra se nuk mund t'i lëm peng. Po unë shpresoj që siç kanë filluar disa shenja pozitive tek këtu, të vazhdoj kjo punë dhe këto gjëra të adresohen. Lajmi më i fundit, tani jepet pretenca për Kelmend Balilin. Prokuroria ka kërkuar 18 vjet burg. Do të lidhemi me Klodiana Lalën për të marrë më tepër informacion. Klodiana, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, atëherë prokuroria për krime të rënda pas dështimit në 3 seanca sot arriti të shpallë pretencën për Kelmend Balilin. Përfundimisht, prokurori Enet Nakuqi kërkoi dënimin me 18 vite burgim për Balilin, ndaj cilit rëndojnë 4 akuza. Ajo e trafikut të narkotikëve në formën e grupit të strukturuar kriminal, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, fshehje pasuri dhe pastrim parash. Në të gjithë kërkesën e parashtruar, pra pretencën e parashtruar nga prokurori Nakuqi, rezulton se Kelmend Balili, të cilin mediat greke kanë cilësuar si Eskobari i Ballkanit, akuzohet vetëm për një episod të trafikut të hashashit nga Saranda në drejtim të Greqisë. Bëhet fjalë për një sasi prej 687 kg hashash dhe sipas prokurorit, kjo sasi është trafikuar në kuadër të grupit kriminal ku bënte pjesë edhe Kelmend Balili. Në fakt, prokurori argumentoi se hetimet nisën pranverën e 2016-s, kur nga prokuroria e Athinës ishte në ndjekje një grup kriminal. Fillimisht ata tentuan të trafikonin hashash përmes një kompanie transporti nga Shqipëria në Bullgari dhe më pas në drejtim të Greqisë, por sasia e parë nuk u bë e mundur të trafikohej për shkak se ishte futur brenda një ngarkese me portokalle, ku edhe ishte dëmtuar dhe prishur lënda narkotike. Më pas, në maj të vitit 2016, grupi kriminal, ku sipas organit të akuzës bënte pjesë edhe Kelmend Balili, tentoi të trafikonte dhe në fakt sasia u bllokua në shtetin grek, sasin prej 687 kg
hashash e cila u bë mundur pra trafikimi përmes një mjeti lundrues. Ndërkohë sa i përket veprës penale të pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë, prokurori argumentoi se Kelmen Balili ka arritur të fshehë disa pasuri të cilat një aktivitet të bashkëshortes dhe një shumë prej 30.000 eurosh në një llogari bankare. Megjithatë, lidhur me këtë akuzë të ngritur nga ana e prokurorisë, reagoi avokati Theodori Sollaku, i cili deklaroi se prokuroria nuk arriti të argumentojë asnjë nga veprat penale që rëndojnë bisulpet e Kelmen Balilit, dhe ndërkohë nuk arriti në asnjë moment të argumentojë nga ana juridike se si Kelmen Balili dhe familjarët e tij kanë pastruar para, sepse më herët tha avokati Sollaku do duhet të argumentojë që Kelmen Balili ka kryer veprën penale të trafikimit të narkotikëve, gjë që sipas zotit Sollaku nuk qëndron. Megjithatë, ai kërkoi të paktën 2 javë kohë për të paraqitur argumentat e tij të mbrojtjes dhe në dalje pikërisht të qëndrimbajti që do të flas atëherë kur edhe të jap deklarimet e tij përfundimtare dhe argumentat e mbrojtjes, të cilat do t'i paraqes në seancën e datës 23 prill. Ndërkohë që në këtë seancë të sotme ishte i pranishëm edhe vet Balili, por nuk pranoi të bënte asnjë koment përpara gjykatës, qoftë edhe për të kundërshtuar akuzën. Klodi, po, ndërkohë, çfarë përfiton Kelmen Balili nga gjykimi i shkurtuar? Atëherë, prokurori Enet Nakuqi kërkoi dënimin e tij me 18 vite burgim për shkak të gjykimit shkurtuar. Prokurori kërkoi që të aplikohej kjo pra dispozita penale, sipas së cilës i reduktohet dënimi në 12 vite burgim. Pra nëse marrin mirëqen që gjykata do të lërë në fuqi kërkesën e prokurorisë me dënimin me 18 vite burgim për Kelmen Balilin, atëherë automatikisht i ulet 1/3 dhe përfundimisht ai dënohet me 12 vite burgim. Në varësi pra të vendimit të gjykatës, varet se çfarë mase do t'jap gjykata, mund edhe të mbajnë qëndrim krejtësisht të ndryshëm nga ai që ka mbajtur prokuroria. Megjithatë, nëse Kelmen Balili shpallet fajtor, atëherë automatikisht i ulet 1/3 e dënimit, sikurse kërkoi edhe prokurori në rastin konkret. Megjithatë, në seancën e datës 23 pritet që avokati Sollaku të paraqesë argumentat e mbrojtjes dhe më herë më pas tresha e gjykuese e kryesuar nga Flora Heredinaj pritet të shpallë edhe verdiktin final për Kelmen Balili. Megjithatë, ai mund të konsiderohet i dënuar i formës së prerë në momentin që do të ketë edhe një vendim nga ana e gjykatës së apelit për krime të rënda. Ndërkohë duhet kujtojmë që gjykimin e shkurtuar Kelmen Balili e kërkoi në seancën paraprake, pikërisht atëherë kur edhe dosja u dërguar për gjykim, në fakt vetëm një ditë përpara se dosja të dorëzohej gjykatës për shqyrtim, vetë Kelmen Balili vendosi të vetë dorëzohej pas një ping-pongu 2 vjeçar me institucionet shqiptare dhe dorëzim që në fakt i jep lehtësira karshi ligjit. Faleminderit Klodi për informacionin. Faleminderit juve. Me këtë lajm të fundit, përfundon pjesa e parë e edicionit, do të shkojmë në publicitet, më pas do të kthehemi me një bisedë në studio rubrika Opinion. Rikthehemi vjoj me lajme teksa pritet vendimi për negociatat me Bashkimin Evropian. Presidenti Ilir Meta pret që majoranca dhe opozita të rikthehet dialogut politik. Nga Kopenhageni, ku mori pjesë në takimin e byros së Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, presidenti tha se pret një kthes të arsyeshme në situatën politike në vend. Presidenti i Republikës Ilir Meta pret që majoranca dhe opozita të rikthehen dialogut politik, teksa data e rekomandimit për çeljen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian po afron. Nga Kopenhagen, ku mori pjesë në takimin e byros së Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, kreu i shtetit theksoi rëndësinë e rikthimit të normalitetit politik në vend, para se Komisioni Evropian të publikojë raportin e progresit për Shqipërinë. I'd like to thank President Tsereteli and Secretary General Geminger for the strong support given to the Albanian bid 2020. Sa afërmisht Shqipëria pret raportin e përparimit të Komisionit Evropian dhe vendimin pasues të Këshillit Evropian lidhur me mundësinë e hapjes së negociatave për antarësim. Do kisha dashur një gjendje më optimiste politike të vendit tonë, të paraprirë nga një dialog politik i mirë strukturuar dhe konsensusi i përparuar mbi 5 fushat kryesore të reformave, se fshedot faktin që nuk jam i kënaqur me situatën aktuale, për të cilën shpresoj të marrë një kthes 180 gradësh të arsyeshme, sa më shpejt të jetë mundur dhe më mirë herët se sa më vonë, duke pasur parasysh gjithashtu rolin shumë të rëndësishëm që Shqipëria duhet të luajë në rajonin e Ballkanit Perëndimor si një faktor vendimtar për të forcuar stabilitetin dhe sigurinë rajonale. Kreu i shtetit vlerësoi rëndësinë e stabilitetit dhe paqes në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Duke dalë nga kufini zyrtar, Meta tha se dialogu Prishtinë-Beograd duhet të rinisë me qëllim arritjen e një marrëveshjeje mes dy vendeve. Një dritare tjetër e mundësive rajonale paraqitet nga dialogu Kosovë-Serbi. Duhet të theksoj se është me rëndësi etike që të dyja palët përgjegjëse në këtë proces të rifillojnë bisedimet e tyre
duke synuar një marrëveshje përfundimtare që të jetë qëndrueshme dhe e zbatueshme dhe që të respektojë vlerat dhe parimet europiane, të normalizojë marrëdhëniet e tyre dypalshe dhe të forcojë paqen, sigurinë dhe stabilitetin në rajonin tonë. Në mbledhjen e Byros së Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, kreu i shtetit shqiptar theksoi se dialogu është çelësi për të kuptuar kërcënimet reale ndaj lirive themelore, demokracisë dhe sundimit të ligjit, si dhe për të luftuar akoma më tepër terrorizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm në të gjitha format që mund të shfaqet. Një sezon shumë intensiv për aktoren Laura Nezha, që padyshim i gjithë angazhimi teatror edhe në rrethe do të shënojë një moment shumë të rëndësishëm në karrierën e saj. Vetëm këtë javë ajo ka interpretuar rolet kryesore në 4 shfaqje të ndryshme në teatrin kombëtar eksperimental. Një sezon shumë intensiv për aktoren e teatrit kombëtar eksperimental, Laura Nezha, që padyshim i gjithë angazhimi teatror edhe në rrethe do të shënojë një moment shumë të rëndësishëm në karrierën e saj. Vetëm këtë javë ajo ka interpretuar rolet kryesore në 4 shfaqje të ndryshme, risi kjo edhe e teatrit eksperimental, për t'i ofruar publikut shumëllojshmëri. Shërbëtoret. Darka e Lamtumirës. Prapë është shumë e vogël për pallë përsestën e të madhe. Mbretëresha e bukurisë nga Linen. Kënaqen që pato dulej po largohet. Dhe Antigona. Në shomi, jam Antigona. Është e veçantë, është një përmbledhje, themun, e punës repertorit të vjetshëm edhe të si vjetshëm, disa prej premierave që ne kemi pasur, dhe është fat një organizim i repertorit të teatrit që e propozoi këtë gjë, sepse nuk është bërë më përpara dhe gati më dukej në fillim e pabesueshme që do të provoja një eksperiencë të tillë. Është shumë e bukur, shumë emocionuese, ka shumë përgjegjësi natyrisht, sepse nga nata në natë ti duhet të zhvendosesh, duhet ta harrosh atë që bëre dje dhe të zhvendosesh te shfaqja tjetër. Ndimes është që shfaqjet janë, si thua, të paketuara, janë aty, janë të kryera, ti thjesht duhet të rizgjosh ndjesitë edhe padyshim të kërkosh edhe më shumë nga vetja. Por si ndihet Laura Nezha nën petkun e Claire, Clotilde, Morin dhe Antigonës, a mund të veçojë ajo rolin e preferuar? Rolet më ndihmojnë sepse ato nuk kanë pika takimi fare me njëra tjetrën, qoftë Claire tek shërbëtorët, apo Morin tek mbretëresha e bukurisë, apo edhe Antigona. Sepse Darka e Lamtumirës është komedi edhe nuk e futa në grupin e dramave për ta bërë krahasimin. E vetmja gjë që të duhet shumë kthjelltësi dhe padyshim shumë energji që të vish fuqishëm natën pasardhëse. Është shumë e vështirë vërtet që ti bësh diferencat, por nëse do flisja për diferenca shumë të vogla, ndoshta mbretëresha e bukurisë më ka dhënë mundësinë që të shpalosem në një dimension akoma dhe më të madh. Dhe kjo ka të bëjë vetëm me rolin, nuk ka të bëjë me punën individuale apo me diçka tjetër, sepse energjia që ne derdhi më shumë e madhe dhe ka qenë e pa mas për të gjitha impenjimet në skenë. Por mbas e them që Morin është një karakter që vetë autori e ka qëndisur të tillë. Duke konsideruar sfidën të kryer me sukses, Laura Nezha, aktoria që ka rrëmbyer zemrat e publikut dhe duar trokitjet e tyre, tregon se po këto shfaqje do të vazhdojnë rrugëtimin në përrethe, e ndërsa vetë ajo do të rikthehet me një tjetër rol në veprën përmbyllëse të sezonit të teatrit kombëtar eksperimental, Kujtim s'pa i vogli. Sezonin në teatrin kombëtar eksperimental do ta mbyllim, për sa më përket mua, edhe me një vepër tjetër. Është mirë kur i ke motorët e ndezur deri në fund, mendoj unë, sepse ose të paktën nuk kështu funksionoj, ose 100% ose fare. Mendoj që të edicionin e lajmeve në News24 për më gjërë juftem të klikoni në balkanu.com, aty mund të shpletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, gjithashtu mund të na ndiqni në live stream në YouTube. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru takofshi.